Nën presidentja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kamala Harris, deklaroi se zgjedhjet presidenciale të nëntorit në këtë vend të jenë zgjedhje midis një ish prokuroreje dhe një kriminali të dënuar. Këtë deklarat, 59-vjeçaria e cila synon të jetë kandidatja e Partisë Demokratike për zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit, e bëri në tubimin e partë të saj zgjedhor në Wisconsin. Duke folur para mira mbështetësve të saj, Harris e krahasoi Trumpin me mashtruesit që si ish prokurore i kanë ndjekur penalisht. Gjatë qëllimit ajo parashtroi edhe një sër prioritetesh liberale që tha se do t'i ketë nëse zgjidhet presidente, përfshirë këtu kontrollin e armëve dhe qasjen në abort. A duam të jetojmë në një vend të lirisë dhe sundimit të ligjit, apo në një vend me kaos, frikë dhe urrejtje, tha ajo. Trump reagoi me një postim në rrjetet sociale, ku shkroi se Kamala Harris gënjen dhe se shkatoron gjithçka që prek. Trump u dënua në muajin maj për ndikim të paligjshëm në zgjedhjet e vitit 2016 dhe përballet me disa seanca të tjera gjyqësore.